Një i vdekur me një gjallë, keni parë, s'keni parë, apo më mirë ta themi të plotë sa, cili viu, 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 kush ia bën, ia bën vetiu. Keni parë, s'keni parë, shkon një i vdekur me të gjallë, hypur të dy në një kalë, hypur të dy në një kalë. Tani, gjejeni vetë, po kjo është e vërteta. Prandaj kishte dalë dje, unë i bëj thirrje t'i hapin padi penale për presionin që i bëri gjykatës. Dhe thot, pasi rrjeshton ato, apo in extremis me dënim të formës prerë sipas ligjit, tjetër nuk ka, thot. Prokuroritë, gjykatat nuk hyjnë fare në këtë mes dhe nuk e bëjnë kurrsesi këtë. Asnjëherë, askund në Europë, mashtrues, shumë e shumë raste në Europë. Çfarë t'i thuash, ka turp ky njeri, po i ka plas i ka plas nga frika, nga tmerri. Është i aftë të thotë shqiptarëve çdo gjë. Të thotë çdo gjë.